Presidenti I Partisë së Lirisë Ilir Meta ka reaguar nga qelia mbi vendimin për të zgjatur hetimet për të nga e SPAK-ut. Ai zhvilloi një telefonat live në studion e Euronews, ku shpreh se prokuroria nuk ka prova ndaj tij dhe se u rrëmbye pas një letër policie. Jam rrëmbyer pas një letër policie, pas një prezantim se kush ishin ata kriminal. Ai operacion nuk nis aty ku shikoni ju nga makina ime. Ai operacion kishte gjysmore që bëhej, ishin bllokuar të gjitha makinat, terrorizonin njerëzit dhe ne nuk po kuptonim se çfarë po ndodhte. Dhe pastaj më e bukura është se pas meje ishte makina private ku më futën mua. Kjo është drejtësi me regjit mirëfillt politike dhe kriminale. Si e gjykoni ju, është rastësi që sot gjykohet gjoja apeli lënë në Burg Veliajn dhe nesër mbylleshin zyrtarisht hetimet e mia dhe mua këto? Më kanë marrë gjoja edhe të pandehur përpara pak ditësh u zgjatën prap hetimet. Për çfarë zgjaten? Këta kanë 6 vjet që më hetojnë mua me firmën e Altin Dumanit. Është përgjegjësi e SPAK-ut rrëmbimi im. Ne në Strasburg do I fitojmë të gjitha çështjet, thot ndër të tjera Meta. SPAK zgjati për këtë të fundit me 6 muaj hetimet. Ai hetohet për lobim në SBA si edhe për dosjen Çezdia. Ndërkohë, presidenti I Partisë së Lirisë ndodhet prej rreth 7 muajsh në paraburgim tek 313 në Tiranë. Mbi të rëndojnë 3 akuza të forta: pastrim parash, korrupsion dhe fshehje pasurie.